Përshëndetje. Si jeni? Mirë, si jeti? Mirë. Jemi mirë. Jemi mirë. Super. Unë jam shumë mirë. Atë dy emra, dy arsye. Më thon drejtën për arsye, do më thon Vullnetin edhe Gresën. Arsyeja është se gjatë gjithë kohës Vullneti, do më në 3 ditë, unë do kisha shumë dëshirë që produksioni ta nxirrte që thoshte gjatë gjithë kohës mua me Vlanin që rrishim dyshe, i thoshte me ironi kolegëve, do ta shikosh në prime çfarë do ndodhi, do ta shikosh dhe un kam bërë gjithë kohës shaka duke i thënë, këta punojnë ke produksioni, këta punojnë, po janë videot, janë të gjitha videot ku ai e shpreh gjithë kohës, e shpreh sikur në montaj ka djalin e xhajës vet, shpresoj mos ti e djali xhajës vet, megjithatë e di që ndodhi ashtu siç tha ai, sepse ai po gëzonte dhe shprehu dhe tani dhe tha, a ju thash që ky zotria të shkoj si po s'më dëgjuat mua sepse unë e kisha bërë llogarin. Megjithatë këto dy janë emrat, ju faleminderit shumë. Faleminderit ty, mund të thesh.